Përshëndetje nxënës të dashur. Mirë se po takohemi përsëri. Sot, në lëndën e matematikës, do të mësojmë njësinë mësimore, prodhimi si shumë e mbledhoreve të barabartë. Kjo njësi mësimore gjendet në librin Matematika 2B në faqe 36. Fillimisht shikoni fotografi. Çfarë po shihni këtu? Sa ka fazë me zogjë janë paraqitur? Sa zogjë janë në kafaz? Shikojmë vetëm njërin kafaz dhe i numrojmë se sa zogjë janë aty. Pra në çdo kafaz është vendosur nga Janë vendosur nga 5 zogjë, 5, plus 5, plus 5. Sa zogjë janë gjithsej? Gjithsej, pra janë 15 zogjë. Po shikojmë tani, sa kafazi kishim? 1, 2, 3, i shkruajmë 3, here. Sa zogjë ishin në një kafazë? 3 herë 5. 3 herë 5 bëjnë 15. Shumëzimi mund të bëhet në dy mënyra. 3 herë 5, kjo është mënyra, apo shumëzimi në resht, dhe më thënë numrat janë paraqitur në resht, apo shumëzimi mund të bëhet edhe në shtyllë. Shikojmë, 3 herë 5 bëjnë 15, pra shumëzimi në shtyllë. 3 herë 5. E dini ju se si quhet numri i parë të shumëzimi? Numri i parë quhet faktori i parë. Po numri i dytë? Faktori i dytë. Numri i tretë që del si rezultati shumëzimit të dy numrave? Quhet prodhimi. Pra, kur i shumëzojmë dy numra, atëherë rezultati që na del, quhet prodhim. Shumëzimi është veprim matematikor i cili paraqet mbledhjen disa herë të grupeve të barabarta. Po e dini ju faktori i parë ose i shumëzueshmi? Çfarë tregon? Faktori i parë tregon numrin e bashkësive. Faktori i dytë, ose shumëzuesi, tregon numrin e elementeve në një bashkësi. Dhe prodhimi tregon numrin e të gjitha elementeve. Pra, faktorin e parë më herët e kishim kafazin, pra numrin e bashkësive. Faktorin e dytë e kishim numrin e zogjëve dhe prodhimin e kishim numrin e të gjithë zogjëve të paraqitur. Vazhdojmë tani. Ju duhet të hapni librin Matematika 2B në faqe 36. Shikojmë fotografinë e parë. Këtu janë paraqitur disa pata. Janë vendosur 2 nga 2. Si duhet të shkruajmë ato? 2 plus 2 plus 2 plus 2. Pra, 2 plus 2 plus 2 plus 2 bëjnë 8. Apo, këtu janë paraqitur 4 vende me nga 2. 4 herë 2 bëjnë 8. Po shikojmë tani vazot. Sa lule i ka një vazo? 4, shkruajmë 4, plus 4, plus 4. Sa lule janë gjithsej? Gjithsej pra janë 12 lule. Po sa vazo janë paraqitur? Sa vazo? 1, 2, 3. Pra 3 vazo me nga 4 lule. 3 herë 4 bëjnë 12. Shikojmë detyrën e dytë. Analizojmë figurën dhe plotësojmë.
Këtu kemi paraqitur në anën e majt disa tetë këndësha dhe në anën e djathtë disa yje. Shikojmë sa tetë këndësha i kemi në një kolon apo në një shtyp. 1, 2, 3. Shkruajmë 3 plus 3 plus 3 dhe plus 3. Sa shtylla i kemi me nga 3 tetë këndësha? Kemi 4 shtylla. 4 herë 3, sa të të këndësha i kemi gjithsej? Kemi 12. Në pjesën tjetër të detyrës i kemi disa yje. Sa yje janë gjithsej? 1, 2, 3, 4. Shruajmë 4 plus 4 plus 4. Shikoni, ju në librat e juaj e keni një katror më shumë, një katror të zbrazët, e që ju nuk duhet t'i plotësoni, sepse këtu janë paraqitur vetëm 3 shtylla. Pra e shruani 4 plus 4 plus 4, njërit katrorja bëni x, sepse është tepër, dhe shkruajmë poshtë 3 herë 4, që bëjnë gjithsej 12. Vazhdojmë tani me detyrën e tretë. Shumën e mbledhorëve të barabartë e shkruajmë si prodhem. Shikojmë, në njërën anë të detyrës, dëmë thani kemi të paraqitur 6 plus 6, kurse baraz, në anën e djathtë të detyrës, pas barazimit e kemi 2 vende nga 6, ose 2 herë 6. Poshtë, në rendin e dytë, i kemi të paraqitur numrat 6 plus 6 plus 6. Sa numra 6 i kemi këtu? Kemi 3. Shkruajmë numrin 3. Ju lumt. 3 herë 6. Po shikojmë në reshtin tjetër? Kemi 6 plus 6 plus 6 plus 6. Sa numra 6 i kemi? 4. 4 herë 6. Shikojmë reshtin e fundit, apo rendin e fundit. 6 plus 6 plus 6 plus 6 plus 6. Numrojmë se sa numra 6 janë paraqitur? Këtu, pra janë paraqitur 5 numra nga 6. 5 herë 6. Pjesën tjetër përpiquni ta bëni në mënyrë të pavarur. I shkrua tani. Vazhdojmë me detyrën e katërt. Analizojmë figurën dhe plotësojmë. Këtu është paraqitur boshti numerik. Tek numri 0 lartë, i kemi paraqitur një lepur. E keni parë ndonjëherë ju lepurin? Po e dini a kërcen shumë lepuri? Lepuri shpesh herë kërcen sa 3 hapa ton, apo edhe më shumë. Pra, lepuri kërcen shumë. Atëherë, shikojmë sa hapa i ka kaluar, sa numra i ka kaluar lepuri me një kërcim. Nga zeroja, a i ka kërcyer tek numri, shikojmë si po kërcen lepuri? Wow, deri te numri 3 ka kërcyer. Pra, lepuri ka kaluar 3 hapa, pastaj prap 3 hapa, 3 hapa me rend. I shkruajmë ne numrat. 3 plus 3 plus 3 plus 3 plus 3. Sa hapa i ka kaluar krejt? Nga 3 hapa, dhe më thonë, sa kërcime i ka kaluar lepuri? 5. 5 kërcime me nga 3 hapa, si kur ne që i bëjmë. 5 herë 3 bëjnë 15. Nxënës të dashur, kjo ishte e tëra për këtë orë mësimi. Shpresoj ta keni kuptuar njësinë mësimore nga lënda e matematikës. Shihemi orën tjetër. Miru pafshim.